Investimet në vazhdimësi për përmirësimin rrënjësor të infrastrukturës ujitjes në çdo njësi administrative të bashkisë Përmet tashmë janë mjaft prekshme nga fermerët duke u lehtësuar mjaft punën për gjatësinë së verës. Inventari të rritit kanalizimeve ujitëse në këtë bashki po i shtohet dhe objekti për 3.4 km në njësinë administrative Qashov. Gjatësia e këtij kanali do të mbuloj me ujitje tokat e Strëmbecit dhe një pjesë të fshatit Iliar, ku prej vitesh si rrjedhojnë mungesës së ujit, bimët nuk arrinin të jepnin prodhimet për shkak të thatësirës së paevitueshme, por edhe fermerët nuk guxonin të mbidhin sipërfaqe tëra pasi u shkonte mundimi i kot. Kanali që është drejt përfundimit kalon mes një terreni tepër të vështirë malor, ku firmës realizuese është dashur një punë 6 mujore për të mundësuar realizimin sipas projektit. Investimi realizohet me financimet e buxhetit të shtetit dhe ka vlerën prej 19 milion lekësh. Punimet kanë ecur paralelisht me ndërtimin e trases, hapjen e kanalit, shtrimin e bazamentit, dveshjen e faqeve anësore me beton dhe karikimin e vazhdueshëm me ujë për të krijuar lidhjen e qëndrueshme dhe rezistuese të betonit. Kjo vepër ujitëse tashmë e kompletuar vjen në funksion të plot që këtë verë. Ky sezon ujitës për të gjitha njësitë administrative të bashkisë Përmet ka rikualifikuar kilometra tëra edhe të kanaleve ekzistues, të cilët janë pastruar nga prurjet e aluvioneve ku një pjesë e mirë tyre kishin dalë jashtë funksionit. Punojësit e ndërmarrjes së rrugëve rurale dhe të bordit të kullimit nëpërmjet grafikut të mirë realizuar kanë mundësuar vënien gatishmëri të gjithë rritit ujitës që përfshin të katër njësitë administrative të bashkisë: Qashov, Petran, Piskov dhe Qendër.